Kontrolli i lartë i shtetit ka kallëzuar në prokurori drejtorin e përgjithshëm të autoritetit rrugor shqiptar Dashamir Xhikën. Një auditim i kryer për periudhën janar 2014-shtator 2015 ka zbuluar se ai ka shkaktuar shtetit një dëm prej 634 milion lek ose 4.5 milion eurosh. Ky dëm thuhet në raportin e KLSH-s ka ardhur kryesisht nga mungesa e supervizimit gjatë zbatimit të projekteve në infrastrukturën rrugore. Nga auditimi rezultoi se ka patur ndryshime të shpeshta përgjatë vitit në programin e investimeve, të cilat kanë sjell kosto buxhetore të panevojshme. Është kryer një numër i konsiderueshëm prokurimesh me objekt konsulent, studime dhe projektime për projekte investimi, ndërkohë që mungojnë fondet e programuara për realizimin e këtyre projekteve. Edhe kjo praktik ka sjell kosto shtesë në kontratat e lidhura. Në raport theksohet se një mosveprim i pajustifikuar i autoritetit rrugor shqiptar për më shumë se një vit e gjysmë në nxjerrjen e përgjegjësive financiare të subjekteve që kanë kryer punime me cilësi të dobët, apo nuk i kanë kryer ato sipas kushteve të kontratës, i kanë shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm financiar në vlerën 495 milion lek pa TVSH. Diferenca në volume punimesh janë konstatuar në akset bajpasi Plepa-Kavaj-Rogozhin, Milot-Fushkruj-Kukës-Krum, Glaukia-Durrës, Komuna e Parisit, Rruga e Re Tiran-Elbasan, Fakulteti Filologjik Unaza e Madhe Tiran dhe Unaza e Re Tiran-Mullet. KLSH thotë se drejtori i autoritetit rrugor ka favorizuar në mënyrë të qëllimshme subjektet private të kontaktuara për ndërtimin e rrugës bypass Plepa-Kavaj-Rogozhin, duke miratuar kërkesën e tyre për ndryshimin e tipit të parmakëve mbrojtës. Për më tepër, autoriteti rrugor shqiptar nëpërmjet këtij ndryshimi në specifikimet teknike të parmakëve mbrojtës të këtij aksi rrugor ka cënuar me ndërgjegje sigurinë rrugore të këtij aksi, çka përbën një shkelje flagrante të misionit dhe funksionit kryesor të këtij institucioni. KLSH akuzon drejtorin e autoritetit rrugor Dashamir Xhika për rritje artificiale të fondit limit në vlerën 100 milion lek përfituar padrejtisht nga operatori ekonomik fitues i prokurimit me objekt studim, projektim, zjerimi superstradës Tiran-Durrës. Për këtë dhe për favorizimin e qëllimshëm të subjekteve private të kontraktuara për ndërtimin e rrugës bypass Plepa Kavaj Rogozhin, veç drejtorit të ARSH-s Dashamir Xhika, KLSH ka bërë kallëzim penal për 5 punonjës të tjerë të institucionit për shpërdorim detyre.